Pavarësisht se çfarë shkruhet, çfarë po lexojmë nëpër media, objektivi jonë është Kupa e Shqipërisë, një nga objektivat tonë është dhe Kupa e Shqipërisë. Do të shikojmë si do të alternojmë ndonjë lëvizje që mund të bëjmë brenda për brenda skuadrës. Për faktin sepse në kampionat në dy neshje kanë luajtur lojtarë të cilët nuk janë në gjendje optimale, mund të themi, për sa i përket bashkimit me skuadrën. Neve do të kemi parasysh fillimisht neshjen e kupës me ekipin e Vllaznisë, e cila normalisht kjo që ka deklaruar që nuk është objektivi jonë kryesor, nuk është objektivi jonë kryesor Kupa e Shqipërisë, por është kampionati. Çdo skuadër ka objektivat e veta, por në skuadër Vllaznia ka lojtarë të cilët mund të kundërvehen dhe kjo kundërvënie do të thotë që do të mendojnë komplet për pas një paraqitje dinjitoze, dhe paraqitje dinjitoze nuk është që sa ajo skuadër do të vijë këtu për të humbë ndeshjen. Ajo skuadër do vijë ta luftojë ndeshjen me të gjitha mënyrat, kështu që ne duhet të jemi përgatitur me 100% të mundësive tona për të kaluar dhe këtë neshje. Pastaj do vënojmë për neshjen me Tiranën. Kemi problemin e lojtarëve të huaj, kemi shumë lojtarë të huaj në skuadër. Do të shohim si do të alternojmë të lojtarë dhe në pozicionet që ne kemi nevojë ose që ato mund të luajnë. Kështu që nuk do të jetë një neshje e thjeshtë. Kupa ka specifik tjetër, duhet të jemi shumë kujdesshëm qoftë në mbrojtje, qoftë në veprimet sulmuese, të jemi shumë skuadër ekuilibruar. S'mund të them që do të ketë në ndryshim të madh ndaj skuadrës. Për faktin sepse edhe ndeshja me Tiranën kemi 5 ditë për të rikuperuar forcat e skuadrës, por do të më kuptoni shumë drejt në këto që them, sepse kur një lojtar vjen në skuadër dhe ka një javë stërvitje dhe luan direkt, gjendja e tij mund të jetë gjendja fizike optimale, por gjendja fizike optimale dhe forma e lojtarit merret me ndeshje, me minuta. Kështu që duhet të kam parasysh Orelesin, i cili ka ardhur në skuadër, qoftë Lilen, i cili ka luajt pak këtë periudhë, e futëm 20 minuta në ndeshjen, 25 minuta në ndeshjen me Turbunin, i cili të marrë ritëm loje. Do të shohim tashi se si do të alternojmë thashë dhe herë tjetër, sepse është problem shumë i madh, problemi i lojtarëve të huaj në skuadër.